Teksa Walter Bami pret përballjen me drejtsinë në apel ku ka bërë kërkesë për lirimin nga qelia me argumentin se nuk ka lidhje me ngjarjen e Larush, hetuesit janë të bindur mbi prezencën e tij në këtë ngjarje. Nisur nga pretendimet se natën kur ju bë atentat Gentian Betis dhe mbeti vrar kunati i tij Ramazan Sinu, ai ka qenë në banesë bashkë me nënën dhe fëmijët, janë verifikuar kamerat e sigurisë së banesës së tij në Nikel. Por nga kontrolli është konstatuar se nuk është gjetur harddisku për të cilin dyshohet se brenda saj ka pamje filmike. Sipas hetuesve nuk provohet të paktën në këtë formë ajo çfarë ka pretenduar Bami. Përveç kamerave të sigurisë, hetuesit kanë si qëllim gjetjen e armës sportive për të cilën pretendohet se ajo ka me leje. Mosgjetja e kësaj arme krijon dyshime të arsyeshme si i përket thënieve të dyshuarit që akuzohet për armbajtje pa leje. Sipas avokatit Walter Bami, dyshuari është i gatshëm t'i tregojë policisë mbi vendodhjen e armës sportive. Gjykata shkallës parë e ka lënë në burg pa afat Bamin me akuzën e armbajtjes pa leje. Sipas dosjes, kjo akuzë ka të bëjë me disa gjurmë baruti, në të cilën u gjet në dorë Walter Bami gjatë shoqërimit të tij në polici, lidhur me vrasjen e Ramazan Sinos dhe plagosjen e dy fëmijëve të mitur.